Telashet që kanë për cilë partin liberale e serbe të Kosovës para fushatës zxedhore kanë vazhduar edhe me një mdjetë qërshor. Ndikimi direkti Beogradit për përkrajene pakontestuashme për listën serbe, ka bërë që kryetari partis liberale Slobodan Petroviç të marë vetëm një ulse në kuvendin e ardhshëm të Kosovës. E për këtë, a i ka një shpjegim. Kako ti prestevi të stovske zemë? Se cila do të jetë pozita e sërbëve në institucionet e Kosovës, kjo mbetet e shiet, kur merët parasysh se si kanë ardhur votat për listën serbe. Pak e besuash me është se ata do të merën me problemet e të sërbeve të Kosovës. Ndarja partive Serbe është bërë pikrisht pas diktimit të Beogradit dhe për krajës a ndaj listë Serbe. Ne nuk jemi pajtuar me këtë. Dua të jathëm një shakate vërtet që për listën Serbe kanë votuar qeveria Beogradit, dërko për ne kanë votuar qytetarët dhe banorët sërb të Kosovës por pavarësisht se si do të rjedh procesi, Petrovic thot se SLS do të mbroj qëndrimet dhe premtimet e dhëna, pa dalim nacionaliteti. Kurende nuk dhjetë se kush do të formoj qeverin e re, Petrovic thot se partia e ti është e gatshme të bashkëpunoj me gjdo subjekt politik që synim kryesor ka luftën kundër korupcionit, përmirësimin e jetës e qytetarve në teren, luftimin e varfris, që thot se janë problemet bazë e jo krijimi e asociacionit apo kundërshtimi u shtris. A mislim da su to teme koje vojska zajednica sa psihopštine... Mendoj tema rrëth ushtriz dhe formimet të asociacionit është foljur mëse shumëti në përmedja, por pak është foljur për problemet reale, për të gjitha ato gjera që flitet shumë për to punohet pak të mosëm fare. Këtu ka qeni dhe qëlimi, kjo bë edhe pjesë e, e fushatës që ishte veprimi gabuar dhe thjesht për përfitim vote, me kalimin e kohës do të dalë në sheshe vërteta rrëth kësaj. Petrovic thot se gjdo krye ministër që do të bje në pushtet, nuk do të ketë një pun të let. Së lësënë të shkuarën si pas Petrovic ishte forcë rëndësishme politike e Serbëve të Kosovës, deri në ndërhyrjen dhe përkrajen e Beogradit zyrtar, të drejtuar nga lista Serbe.